Shta vjetë e 7 vjeqarin nga Rahoveci që vdiq para ditën e sotme për pos infektimit me COVID-19, kishte edhe sëmundje të tjera pohuan në klinikën infektive të qendrës klinike universitare të Kosovës. Sot në orën 10:30 ka ndruar jetë pacienti 77 vjeqar, i cili kishte edhe sëmundje të tjera shoqëruese, pra kishte sëmundje kronike të veshkave. Komuna e Prishtinës ishte një ndër komunat me mësë shumti të prekur me koronavirus, por tashe sa dit nuk janë paraqitur raste të reja. Prej 68 qytetarëve të konfirmuar me COVID-19 pozitiv, dje kemi pasur në numrin prej 9 të shëruarve, do më nënë që pas 2 testimeve radhazi negativ, ata tani më janë të shëruar. Në komunën e Prishtinës prej dje, do më thonë mbesin vetëm 5 aktiv, prej tyre, 2 prej tyre sot e kanë rritestimin e parë, që presim edhe ata të dalin negativ dhe rritestimi 2 po besojnë nesër, dhe kështu që në mbetet një numër i vogël i rasteve të cilat mbesin në COVID pozitiv në komunën e Prishtinës. Gjatë ditës në klinikën infektive janë pranuar edhe 2 pacient me COVID-19 nga komuna e Prizrenit. Kemë realisht 2 pacientë sa po pranuar, tash sa po uspitalizuan klinikën infektive. Për i tyre 4 janë me oksigenoterapi, 3 janë ende COVID pozitiv, ndërka që një pacientë që është në asistim me oksigen është eshëruar prej COVID-it, por ende ka nevoj për asistencë me oksigen. Në pritje të rezultatit, deri tani kemi vetëm një pacient. Daljet në numër të madhë të qytetarve ditove të fundit po shihen si shqetësuese, andaj zyrtarët e shëndetësis bëjnë thirje për durim, pasi që, si që thonë, reziku ende nuk ka kaluar. Nga hëna, si që e keni pare dhe ju edhe e kemi teksuar disa herë, kemi një levizje të shtuar me zbutjen e masave, kemi një numër më të madhë të makinave në qytet dhe një numër më të madhë të njerëzve, që shfrytëzoj rastin të bëj thirrje prapë që qytetarët kenë kujdes, sepse ende nuk është shpallur si e përfundume pandemia me COVID-19, që t'i përmbahen masave dhe të ruajnë distancën fizike normale si pas rekomandimeve në mënyrë që mos kemi një rikthim të rasteve pozitive në vendin tonë. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik mbrëm në raportin e përditshëm njoftoi se në gjithë vendin ka pasur vetëm një rast të ri me COVID-19. Është kumtuar se deri më tani janë gjithsej 861 të infektuar me koronavirus, ndërsa janë gjithsej 561 të shëruar.